Ka nisur si çdo vit forumi ekonomik Davos, forumi më i madh global dedikuar ekonomisë, bankave, borxheve të qeverive dhe shteteve, sigurisë dhe bashkëpunimit. Këtë vit ndryshe nga sa ndodh tradicionalisht kur krerët dhe zyrtarët më të lartë të shteteve flasin vetëm për financë dhe ekonomi, do të flitet edhe për dy luftra që po dominojnë skenën politike globale. Ajo në Gaza që vjen prej më shumë se 100 ditësh dhe sigurisht lufta në Ukrainë që në shkurt mbush 2 vite. Lider nga Amerika rajoni, por nga rajoni ynë, por edhe Europa kanë bërritur në Davos të Zvicrës, atje ku diskutimet kanë nisur për të përfunduar të njëjtën e 19 janarit. Me Mario Braka ju sillim sot në Ditar gjithçka duhet të dini për Davos. Së pari Mario, për çfarë do të diskutohet në forumin e këtij viti? Forumi i këtij viti si çështje qendrore ka rindërtimin e besimit. Sigurisht lufta në lindjen e mesme, por edhe ajo pak më e vjetër që bën gati 2 vite në shkurt mes Rusisë dhe Ukrainës duket sikur ka shtyr përfaqësuesit atë elitën e vjetër të forumit ekonomik botror, që në fakt si çështje kryesore të bëj rindërtimin e besimit. Vitin e shkuar ne patëm zhvillimin ekonomik, sfidat e ekonomisë që përbën pjesën kryesore, ndërkohë që këtë vit është siguria dhe bashkëpunimi për të ardhmen, çështja ku janë fokusuar bisedimet ditën e djeshme, ishte dita e parë, por edhe sot panelet e zhvilluara deri tani kanë pasur si çështje kryesore sigurinë dhe bashkëpunimin. Dhe vende të reja, pune, inteligjenca artificiale, klima, natyra, energjia dhe keq informimi duket sikur janë ato që mbeten prioritet për secilin shtet, duke nisur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e deri tek vendet më pak të pasura, siç janë vendet e rajonit dhe automatikisht edhe vendet tona, dhe duket se sfidat janë të njëjtat, por përpara se të ndalemi tek ato që janë prioritete të diskutimit në këto 4 ditë të forumit ekonomik të Davosit, ka një bilanc të zotimeve që u morën një vit më parë, çfarë është realizuar dhe çfarë jo, apo hajde të diskutojmë për këto tema dhe ecim përpara. Në fakt, nëse do të kishte, nuk ka ende një bilanc, por nëse do të kishte një bilanc, ai nuk do të ishte pozitiv, sepse të gjitha zotimet e vitit të shkuar, në fakt nuk kanë rezultuar ende të suksesshme. Në fakt është vaksinat anti-Covid mund të jenë bilanci i vetëm pozitiv i forumit ekonomik botror. Kujtojmë që ishin pikërisht liderët e mbledhur në Davos, të cilët le të themi diskutuan dhe ajo duket sikur i ka dhënë një shtys forumit që në këtë edicion të 54 të mbar mbi supë edhe një përgjegjësi kaq shumë të madhe sa për të pajtuar ato konflikte që zgjasin prej shekuish në disa zona. Ndërkohë që vendet e reja të punës, sigurisht kriza ekonomike ka bërë, sidomos pas pandemisë, largoi shumë njerëz nga punët e tyre. Inteligjenca artificiale, kryefjala vitit shkuar, klima, natyra, energjia, gjithashtu morën vëmendje sikur më parë vitin e shkuar energjia si pasoj e përplasjes. Rusia në disa raste le të themi kërcënoi perëndimin edhe me mungesë të furnizimit me gaz natyror dhe energji. Por e reja, përveç se sa asaj që thamë rindërtimi besimit, është keq informimi. Në raportin e publikuar vetëm 5 ditë më parë, që është një raport i publikuar nga UEF, i cili le themi liston të gjitha rreziqet që i kanosen ekonomive botërore, keq informimi, dezinformimi ishte një ndër çështjet kryesore, një ndër rreziqet kryesore që i kanosej vendeve. Prandaj edhe le themi ka zënë një çështje kryesore në ato forumet që do të diskutohet. Dakord. Sigurisht që për të informuar edhe publikun që ne do t'i rikthehemi edhe me kronikat e përgatitura përgjatë ditëve që do të mbahet ky samit edhe me deklaratat edhe politike që do të bëhen në Davos. Por Mario Braka na sill Davosin edhe përmes shifrave në një tjetër aspekt. Sa kushton të jesh në Davos 2024? Për gjithë liderët e shteteve, antarë të forumit ekonomik botëror, në fakt kosto është zero, por që ti jesh antar ka një kosto në vete, që është $52,000. Ndërkohë për një investitor, pra që ti jesh shtet antar, përfaqësues i një shteti antar. Përfaqësues të shteteve antare kanë një tarif zero, por në fakt për që janë antar do duhet të paguajë një kosto vjetore prej $52,000. Ndërkohë për të gjithë investitorët e tjerë, sepse dim që në Davos, në lartësinë e 1500 metrave, mblidhen për një javë kryesisht njerëzit më të pasur të botës, biznesmen, supermarkës, influencer apo ashtu, numri të cilëve nga 450 ka vijuar të rritet. Ndërkohë që për një, le themi, investitor normal i cili nuk ka
një certifikat antarësie, do duhet paguaj $20,000 dhe të ketë një ftesë. Për një ditë apo për të katërta ditët e forumit? Është për të gjithë javën në fakt, sepse përfshihet edhe ditët e akomodimit, sigurisht që forumi zhvillohet 15 deri 19, por bileta përfshin edhe ditët e tjera të akomodimit. Tu vetëm për të marrë pjesë në diskutime, jo për të bërë takime apo foto me personalitete. Jo, ato janë ekskluzive për të cilat do duhet paguhet një kosto akoma dhe më lartë. Kjo $20,000 është pjesë e kësaj pakete? Në fakt, është një lloj përllogaritje për një total të një jave qëndrimi, përfshir transportin, përfshir akomodimin, sepse ne dimë që janë dy versionet për të qëndruar në Davos. Janë hostel-hotel, ose ato shtëpizat, le të themi karakteristike të Alpeve të Zvicrës, cilat sigurisht kanë një kosto ndjeshëm më të lartë, por duke folur për lider botror, duke folur për miliarder, sigurisht që do të zgjidhin këto dytat. Kështu që një kosto mesatare duke kombinuar të dy opsionet shkon në $250,000 vetëm për një javë. Dakord, për një sipërmarrës, për një biznesmen e sigurt që nuk kushton shumë, sidomos nëse flasim për të marrë pjesë në forumin ekonomik të Davosit. Megjithatë, sa i kushton qeverisë së Zvicrës organizimi i këtij forumi që tradicionalisht mbahet edhe në data të caktuara, apo jo? 15-19, edicioni 54, përveç sa periudhës pandemisë, që nga viti 1971 që zhvillohet për janarit të atëhershëm, nuk ka ndryshuar. Ndërkohë që vetë qeveria zvicerane, Transparenca në Maksimum, ka publikuar edhe dhënat se sa i kushton organizimi i Davosit. Sigurisht, nëse do thonim për përfitimet, janë shumë, 450 milion franga dhe më shumë për llogaritet vetëm përfitimi aty për atyshëm, por sigurisht turizmi, por edhe efektet e tjera. Ndërkohë që për sa i përket kostove të organizimit, 29.7 milion franga në vitin 2020, 21.4 milion. Ende pa nisur mirë pandemia e COVID-19. 2021-shin nuk u zhvillua, ndërkohë që për 2022-shin 21.4 milion franga, 23.2 milion dhe për edicionin e tanishëm që ka nisur ditën e djeshme parashikohen 24 milion franga. Dakord, në rënjet e ndjeshme nga 2020-a duket sikur janë ulur pak shpenzimet. Janë ulur shpenzimet e qeverisë, por në fakt janë rritur ato të atyre që marrin pjesë atje, sepse ka ndodhur diçka, ka caktuar qeveria zvicerane ka qatë caktuar një tavan të shpenzimeve dhe shpenzimet mbi këtë tavan, pra nuk duhet ta kalojnë nivelin e $25 milion, ka bërë për llogaritjen dhe çfarë do lloj shpenzimi mbi këtë shumë, atëherë do duhet që të shkojë pastaj nga kontributi investitorëve apo njerëzve të pranishëm, numri i cilëve nga 2500 i përllogaritur në fakt ka arritur 2700 deri më tani. Dakor, kostot për organizim 24 milion franga zviceriane, por ka kosto ekstra më pas edhe për sigurinë në Davos, sepse marrin pjesë lider nga gjithë bota, për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës në forumin e këtij viti përfaqësohen nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, por ka më pas president, kryeministra Emmanuel Macron, Ursula von der Leyen, flasim për zyrtarët më të lartë, në fakt nga G7-a do të jetë vetëm Macron i pranishëm, në fakt tradicionalisht në forum kanë qenë më shumë pjesëmarrës nga shtetet 7 shtetet më të industrializuara këtë vit vetëm Macron, vetëm për sigurinë, për çështjen e sigurisë, sepse në fakt nga sa është raportuar vetëm perimetri i afërt është i lejuar për liderët dhe për gazetarët, ndërsa gjithçka tjetër në atë zonë turistike pushon për pjesën tjetër të njerëzve normal, i quajmë kështu, ka një tavan prej 9 milion frangash që qeveria ka vendosur vetëm për pjesën e sigurisë. Sigurisht. Pra që do të thotë transporti, makinat e blinduara, siguria personeli, janë të gjithë punonjësit e sigurisë të angazhuar për mbarvajtjen e forumit. Pjesa më e madhe e kësaj shume, 3/8 vjen nga vetë forumi ekonomik global me gati 3.4 milion franga, ndërkohë që është qeveria që sigurisht nga njëra anë është përfituese, por nga ana tjetër duhet të jetë edhe ajo që duhet të nxjerrë ca para. 2.25 milion franga për llogaritet, le të themi disbursimi i qeverisë. Ndërkohë që vetë pastaj ndarja për shkak të mënyrës së organizimit politik që ka Zvicra, kantoni do të jap 2.25 milion euro, ndërkohë që vetë Davosi ku bëhet zhvillimi i forumit 1.25 milion euro. Dakor, dhe i merë shumë më shumë në fakt pasi është qyteti i famshëm për resortet e skive, kështu që përveç diskutimeve për ekonomi, biznes, financa apo luftë,
ka edhe pak relax në Davos, ndonëse në temperatura deri në minus 10 grad Celsius të paktën. Shqipëria e ka siguruar një ftesë, është vend antar, duhet të paguaj atë shumën? Jo, Shqipëria ka siguruar një ftesë, por nuk do të jetë paktën deri tani edhe në agendën e publikuar nga Forumi Ekonomik Global, nuk ka një përfshirje, nuk ka një emër nga Shqipëria. Ndryshe ndodhi me Kosovën surprizë edhe Kosova nuk ishte, por ditën e sot me kryeministri Kurti në fakt publikoi qeveria atje agendën e Kurtit, kur në fakt rezulton që do të jetë në një prej paneleve në Davos, ndërkohë që nga Ballkani tjetër do të kemi Aleksandar Vučić, prezidenti i Serbisë, dhe Greqia, zoti Miçotakis, që do të jetë gjithashtu i pranishëm në forum. Dakord, për Kosovën dhe për Serbinë ai shoj zoti Lajçak, kurreshti jam vetëm pak ditë më parë, dy ditë më parë kur tha që do të mundohet të takojë edhe Kurtin dhe Vučić në Davos.